shkojmë përsëri tek Panairi, aty ku Enilda kam përshtypjen këtë herë është vendosur në një ambient tjetër, në një zonë tjetër. Enilda, të përshëndes përsëri, më thuaj se ku ndodhesh tani? Në këto momente ndodhem pranë sekreteve të Helgës me zotin Cako. Zoti Cako, çfarë botimesh të reja ka këtë vit sekretet e Helgës? Po, si gjithmonë, kemi sjellë disa libra të rinj, që janë botuar këto kohë të fundit, madje disa janë edhe të sapo nxjerrë këtu. Është libri David Icke, është një nga librat më të rëndësishëm të botuar në perëndim për krahun e njerëzve të ndriçuar, jo të budallëmve. Është një nga librat më të shitur sot në botë, të përkësyer në shumë gjuhë të rëndësishme të botës, janë mbi 80 e ca gjuhë që është botuar brenda një viti. Kam sjellë një libër për alienologjinë, që është një nga librat më të rëndësishëm, nga autorja më e rëndësishme për alienologjinë, që është Ashayana Da. Këto janë shumë të njohur për ata që i njohin fushat. Kam sjellë një libër të Claudius Ptolemeut, këtij astrologut të famshëm të mesjetës, Ptolemeu, i cili ka ngritur dhe strukturën e ndërtimit të trupave qellore, ku toka mendohet që është në qendër të universit dhe jo dielli, siç është siç janë teoritë më vonshme të Kopernikut. Dhe ky ka bërë librin Astrologjia e lartësisë, ose ndryshe quhet Tetra Biblos, që në greqisht do të thotë katër librat për astrologji. Çfarë gjejmë aty? Horoskopin çfarë ka? I rëndësishëm për ata që e dëshirojnë astrologjin. Çfarë gjejmë në këtë libër? Horoskopin? Po patjetër. Domethënë ata që duan të përcaktojnë fatin e tyre mbi bazën edhe që besojnë te horoskopi, dhe që është shumë i vërtetë horoskopi mbi bazën e horoskopit, shembull, ata që njohin mirë astrologjin janë në gjendje të përcaktojnë karakterin e një njeriu, tipologjinë e tij, për shembull, mënyrën e qasjes së sjelljes, më fal se. S'ka problem, se jemi live. Një moment, ju lutem. S'ka problem. Ja jemi duke parë edhe librat cilët po përshkruan zoti Alfred Çako. Më falni se si na gjetët shu ishte e papritur dhe nuk e mbyllëm telefonin. Një panajrë me të papritura kë. Po, pra. Bota pas liberalizmit. Po, një liber është bota pas liberalizmit, i cili ka filozofët kryesor të djathtës, të cilët i kundërve për balë filozofisë neoliberale, të degenerimit ose të shturjes, të cilët sundojnë sot me shumë shfaqje të panatyrshme, duke promovuar perversitetet tila si homoseksualizmi, të cilat këta i quajnë si antiblera. Pra, kjo është qasja e kundërt e neoliberalizmit, e këtyre katër filozofëve, duke filluar nga i madhi Spengler, i cili ka bërë dhe librin që në anglisht Decline of the West, rënja e perëndimit, nuk e di si quhet në gjermanisht, dhe është një nga librat më të rëndësishëm ku ai ka parashikuar që perëndimi do të binte pikërisht nga triumfi i këtyre filozofëve neoliberal, të cilët kanë si agjendë politike majën e shpatës, kanë në shoqërinë apo të George Sorosit. Një libër tjetër i rëndësishëm është libri Enokut, që e kam nxjerrë ka pak muaj, 2-3 muaj, i cili është një libër apokrif i Biblës. Enoku ka qenë profeti i 7 nga linja e Setit, pra ata që ndjekin fen monoteiste si Islamin, si Krishterimin, pavarësisht se ndryshojnë pak emrat. Seti ka qenë djali i tretë i Evës dhe i Adamit. Djali parë dhe i dytë ka qenë Kaini dhe Abeli, ku Kaini vradi Abelin, që merreshe me blektori, ky me bujqësi, dhe Zoti që të mos linte pasardhësit me shenjën e gjakut, që ishte në dorën e Kainit, i dha Evës dhe Adamit dhe një djalë tjetër, nga e cila tha do dalin njerëzit e virtytshëm, që është linja e Setit.
dhe Noku është profeti i shtatit, është babai Lamekut, që është gjyshi Noës, dhe djali Lamekut është Muteselahu, i cili ka jetuar më gjatë nga gjithë njerëzit, të paktën nga ajo që njihet në Bibël, 969, dhe pasaj vjen Noja. E Noku është profet shumë i rëndësishëm, dhe këtu ka folur shumë për kapitullin më të rëndësishëm të Biblës që zbulesa. Bibla në fakt ka 500 libra, nuk ka 66, se këta që i kanë lënë këto kanë qefto numrat me qashta. Dhe nga 500 libra janë fshehur pra rreth 434 libra sa i bie, janë zhdukur dhe një nga këto është ky libër i rëndësishëm, që është libri e Nokut. E Noku mendohet që është një nga dy profetët të cilët qenjet sipërore ose Zoti i ka marrë lart në fronin e tij në qell dhe ky tregon shumë se çfarë ka parë aty. Dhe sot lufta që bëhet për tempullin e Solomonit dhe xhamin Al-Aqsa bëhet sepse poshtë kësaj xhamie shumë një distancë shumë të thellë janë të fshehura. Ka pasur interes për këta libra të paktën nga dita e parë edhe sot? E rrethuar me gur kundër përmbytjes dhe tjetra e rrethuar me tulla kundër zjarrit. A ka pasur interes nga vizitorët e panajirit për këto libra? Po sigurisht, duke shpia ime, ka interes, sepse dy shpi botuse ka gjithë palati kongreze dhe unë dhe të tjerët. Në kuptimin që unë jam shpi botuse non-fiction, e vetëmja. Në gjuhën shqip të tjerët jam fiction të gjithë. Kush është në moshën e adoleshencës dhe... Cila është grup mosha më interesuar? Fictionin që kur Parazit i Zërgjumi lexojnë ndonjë nga këto librat që ka krijuar ndonjë nga këta autorët, që janë libra shumë të mirë për të mësuar gjuhën, rregullat e drejtë shkrimit. Cila është mosha më e interesuar për të bler librat tuaj? Mosha e pjekur, po çuditërisht kanë filluar dhe të rinë të shumë ta duan non-fictionin sepse është një libër që lexon dhe mëson. Para se të kalojmë tek libri tjetër, a shet më shumë e vërteta apo shet më shumë konspiracioni? Po, konspiracioni është gjëja më e vërtet, në fakt. Konspiracioni nga e vërteta e ndajnë 6 muaj distancë. Kur i themi ne në fillim të gjithë zonë janë konspiracion, pasaj dalin që të gjithë ato që kemi dhe ne janë të vërteta. Pra, vetëm ky është ndryshimi, që konspiracioni nga e vërteta ka një distancë 6 muajore afërsisht. Libri tjetër, Praktikat Sekrete të... Po, Praktikat Sekrete të Trimasonëve Sufi. Këta e ka bërë Baron Rudolf von Sebentordorf, ky është një personazh shumë i rëndësishëm. Ky ka themeluar një shoqat në Gjermani që quhet Shoqata Thule. Thule mendohet që është kontinenti para përmbytjes së madhe, ku kanë jetuar, do me thëmë, banorët vendas autokton në teritorin e Gjermanisë, dhe janë teutonët. Dhe në këtë shoqat ka bërë pjesë dhe Adolf Hitleri, bashkë me Rudolf, me këtë Himmlerin, dhe me Rudolf von, me këtë, më falë, Alfred Schellenbergu. Këta ka qënë tre erarkë nazist, të cilët kanë qënë në këtë shoqat, dhe kjo shoqat ngriti pasaj Hitlerin. Dhe kur Sebentordorf, i cili ka qënë një mistik që ka jetuar në Iran, me iranianët, me këta murgjit iranian me dervishët, Bektashi, aty ka mësuar shumë sekrete, janë këta që po e kini parasysh që rutullohen me ato veshjet e rënda që peshojnë 38-40 kg si fustanellat shqiptare, edhe rutullohen duke marrë energji nga një dorë nga organet e universit dhe duke shkarkuar me dorën tjetër në tokë, dhe këta do më thënë argjojnë energji zero, dhe një njeri që i vështron nga rutullimi fustanellave të tyre, fillon dhe... bie në një gjumë hipnotik dhe trupi ti astral shkëputet. Që të mos i zbulojmë të gjithë të dhënat e librit. Janë disa procese mistike të cilat i din vetëm të lëm pak mister për leduese. Falenderoj shumë.